në të pjesë të tretë dhe të fundit. Unë ju thash që në nisje që ditën e sotme në studio do të kemi pjesëmarrësen e gjeniu të madh Irmën, por edhe vajzën e saj e cila ka qenë pjesë e gjeniu të vogël. Dua që t'ju prezantoj një insert për t'i njohur pak më shumë edhe për të mësuar nga eksperienca që kanë. Një vit më parë, Irsa Haxhillari ishte një nga konkurrentet që spikati në talent show Gjeniu i Vogël, ku në çdo performancë të saj, Eoma ishte fansja e saj më e madhe. Mirpo, një vit më pas, rolet kanë ndryshuar. Irma, Eoma e Irsës, është një nga konkurrentet e Gjeniu të madh, duke plotësuar kështu një ëndër të mbetur në sirtar, të cilën ndonse e kultivoi te e bia, ka vendosur që edhe vetë të provojë emocionet e skenës. Edhe pse Irma ka një profesion tjetër nga muzika, ajo ka zgjedhur të plotësojë ëndrrën e saj të fëmijërisë dhe të jetë pjesë e skenës. Asgjë nuk i ndalon për të ndjekur pasionet e tyre në çdo fazë të jetës. Irma dhe Irsa do të jenë gjithmonë pranë njëra tjetrës dhe marrëdhënien e tyre e ndajnë sonte në emisionin Vizioni i Pasdites. Dhe Irma Haxhillari, mirë se vini në vizionin e pasdites. Mirë se ju gjetëm. Si ndiheni kur shihni këto pamje? Duket se e tham në fakt që janë ndryshuar tashmë rolet, dikur ishte mami që mbështeste vajzën, teksa ishte në skenën e Gjeniu të vogël, ndërsa tani duket se është Irsa ajo që duart roket për mamin. Si ndiheni kur shihni edhe këto pamje? Unë personalisht tani po kuptoj se çfarë emocione ka patur mami dhe besoj që mami tani po përjeton emocionet që unë kam kaluar. Si të duket eksperienca jote tashmë që janë ndryshuar rolet, Irma? Është e vërtetë, unë e kam thënë në një intervistë, të gjitha emocionet e Gjeniu të vogël unë e kam përjetuar shumë. Çdo natë që Irsa dilte ishte një emocion jashtëzakonshëm. Sado që mundohesha të përmbahesha, por emocioni ishte aq i madh sa dhe përjetimi shumë i madh. Dhe tani që e kam prekur vetë atë skenë, kuptoj që sa të talentuar dhe çfarë talenti kanë për të përballuar gjithë ato emocionet të skenës. Është një përgjegjësi shumë e madhe, natyrisht, të dalësh aty. Për ne ndoshta është pak më lehtë në kuptimin që ne kemi një profesion tonin dhe kjo është thjesht një pasion, ndërsa fëmijët kanë edhe ambicien për të hitur sa më shumë përpara dhe kjo i jep të më shumë forcë ndoshta për të performuar ashtu si duhet aty. Irsa ka shkëlqyer në fakt në skenën e Gjeniu të vogël, ti gjatë kohës që ke qenë në prapa skema, gjithmonë ke shprehur atë mbështetjen për atë që Irsa po jepte në skenë patjetër dhe ke thënë që do më të mirën, kështu që zgjedhja patjetër do të jetë në dorën e Irsës për çfarë do lloj gjëje që ajo do të zgjidhte në të ardhmen. Por sa ndikon kjo pjesëmarrje e saj në Gjeniun e vogël për atë që do të zgjidhte edhe në të ardhmen si profesion të veti? Mund të themi këtë, Irsa gjithmonë e ka patur qef muzikën, natyrisht, por fakti që dalja prezentimi i parë i Irsës ishte në një format të tillë, me një impenjim të tillë, me një kast të mrekullueshëm, kjo i rrit shumë përgjegjësitë e Irsës për të ardhmen. Pra Irsa ka vendosur një standard aty dhe duhet të punojë natyrisht shumë për ta mbajtur atë dhe për ta zhvilluar më tej. Pra përgjegjësinë tani e ka shumë më të madhe sesa nëse fillime do kishin qenë në skena më të vogla. Nisëm nga Meraku që ka një nën për vajzën e saj, cilat kanë qenë këshillat që më së shumti i jepje gjatë kohës që ishte pjesë e Gjeniu të madh që ja përsërisë gjithkohon, por edhe tani që siç e the duhet të mbaj atë standard që ka krijuar në Gjeniun e vogël. Si çdo prind besoj, ajo që i thotë fëmijës është që ta shijojë sa më shumë atë eksperiencë, natyrisht të përpiqet për të dhënë më të mirën. Por që çmimi nuk është gjithçka. Duhet i marrim më të mirën atij formati. Kjo ishte këshilla që unë i jepja Irsës. Pastaj ato janë fëmijë dhe natyrisht kushdo që merr pjesë në një kompeticion të tillë e kanë synim në vetvete e garës, po. Irsa, cila ka qenë këshilla që ty të ka mbetur nga mami, pavarësisht se ajo sot është bërë pjesë e Gjeniu të madh dhe ka shef muzikën, ka zgjedhur një profesion tjetër, nga ato këshilla që ti jepte gjatë kohës që ti ishe tek Gjeniu i vogël dhe që e ke fiksuar? Më ka thënë që duhet ta shijoj çdo performancë. Më ka thënë që emocionet nuk duhet të lënë që të mposhtin. Emocionet e mira gjithmonë të ndihmojnë, por ndonjëherë emocionet e këqija të japin energji negative dhe unë jam munduar shumë që ti eliminoj këto emocione dhe mami gjithmonë më ka thënë që duhet i marrësh më të mirën formatit dhe unë jam munduar shumë që të bëj krenar edhe mamin dhe babin dhe të gjithë që më ndiqnin. Ti vetë si e ndjer në skenën e Gjeniu të vogël? E ke ndjekur këtë këshill të mamit që si eksperiencë duhet ta përjetoje sa më mirë apo më shumë ishe tek pjesa e garës dhe ke përjetuar ndoshta edhe konkurrencën aty?
I kisha të dyja, por duke qenë se arrita deri në finale, isha e kënaqur me veten. Dhe më pëlqente shumë fakti që mami ishte një mbështetje shumë e madhe për mua dhe që mami vetë mund të ishte personi që më kuptonte më shumë në lidhje me muzikën, sepse mami vetë muzikën adhuron. Megjithatë, ka vendosur që të ketë një botë tjetër, të jetë ekonomiste, që janë në fakt dy profesione që s'kan lidhje fare, nëse do konsideroj profesione dhe muzika, sepse nga ana tjetër ti e ke lënë si një pasion atë, edhe tashmë vendose që ti rikthehesh pas shumë viteve. Por ke patur një talent që e vogël apo jo? Dhe për këtë arsye je bërë edhe pjesë e gjeniut të madh. Pse nuk e zgjodhe si profesion apo për ta vazhduar që kur ishe e vogël muzikën? Pra ka qenë një pasion, angazhimet e mia kanë qenë thjesht në kuadër të shkollës, aktivitetet që zhvilloheshin aty, dhe kam kënduar në për këto aktivitete, nuk është se e kam zgjeruar më tepër. Kohët ishin pak ndryshe, pastaj kur vjen momenti për të zgjedhur pjesën e arsimit, i bën disa llogari pak më tepër, vënë në funksion mendjen më shumë se sa pasionin, dhe ndoshta mendova që rruga më e dur do ishte ajo që unë zgjodha. Por her pas here, ajo dëshira brenda meje ishte për të marrë me muzikë. Duke qenë pastaj se ndoqëm gjeniun e vogël hap pas hapi, pastaj aty lindi dhe diskutimi që do të bëhej një program i tillë dhe aty mendova pse jo të mos jem pjesë. Do shpesh, Irma, që tek fëmijët prindërit shohin veten, ëndra të cilat nuk i kanë realizuar kur ishin të vegjël. Sa e ke parë ti veten tek Irsa dhe sa ke qenë një ndikim që ajo të bëhej pjesë e gjeniut të vogël? Me të në të drejtën, Irsën nuk e kam identifikuar unë. Okej, unë e shikoja që fëmi vogël që ajo kishte talent. Por e kam përzgjedhur më sakt, që në kopësh e kam identifikuar si talent duke filluar të angazhoj në për disa aktivitete që zhvillon të kopështi, shkolla. Pra, dashur, nuk është se kam qënë unë ajo që kam qënë shtys. Pra, Irsa ka patur, unë jam e mendimit që me fëmijët natyrisht duhet i mbështesim, por duhet dhe të dëgjojmë mendimin. Pra të themi, muzika ka qenë edhe dëshira e Irsës, nuk ka qenë se është imponuar diçka nga unë. Dhe duket në fakt që Irsa në skenën e gjeniut, jo vetëm prej faktit që ishte në finale, por edhe për rrugëtimin që ka patur në këtë spektakl. Irsa, si e ndjerë ti me faktin që mami pas pak kohësh vendosi që të merrte po ashtu pjesë tek një spektakl që është gjeniu i madh, duke ndjekur në një farë forme rrugën tënde edhe pse ti je e vogël? Jam munduar shumë që nëse mami ka patur ato emocionet që edhe unë i kisha dhe e kuptoj shumë mirë pozitën e mamit, sepse në necët e para gjeniut vogël u kam patur emocionet të pashpjegueshme dhe mendoj që kam qenë një faktor që mami është shtyrë për të marrë pjesë, duke qenë se ishim edhe të njohur me programin, me skenën, me produksionin, dhe jam munduar që ta mbështes mamin në çdo lloj dilemi që mund të ketë patur për të bërë pjesë e programit. Cila ka qenë frika më e madhe që kishte mami dhe për të cilën ti je angazhuar që t'i jepje forcën tënde dhe ta këshilloje duke ndryshuar këtë herë edhe pozicionet tuaja? Mami, duke qenë se është ekonomiste, nuk ishte mësuar shumë me skena aq të mëdha. Po ashtu dhe unë, përpara se të dilja tek gjeniu, një skenë aq të madhe nuk kisha patur mundësinë që të ta shkelja. Duke qenë se zakonisht skenat e televizionit janë më të mëdha se skenat që ne hasim në për koncertet që organizojmë. Dhe jam munduar shumë që mamit t'ja shpjegoj ato emocionet që aty është një mrekulli të këndosh, por gjithashtu është edhe një emocion shumë i madh. Dhe mami ka patur vetëm pak ato emocionet që mendoj që tani që do performoj për herën e dytë këto tiket. Duket se e ke mësuar se si ta menaxhoj këtë situatë në skenën e madhe. Po babi, si e sheh këtë fillimisht pjesëmarrjen e Irsës dhe dashmë tënde Irma, është një mbështetës ai dhe është pjesë e muzikës, se ka dhe ai pasion? Jo, absolutisht, nuk është pjesë e muzikës, nuk ka veç muzike. Thjesht e pëlqen muzikën. Siç e tha dhe Irsa, këto kanë qenë shtysa më e madhe që unë të merja pjesë në këtë format. E duke ditur atë dëshirën time, pasionin që kam patur në rinin time, ndoshta këto më shtyn më tepër për të filluar këtë eksperiencë, që është vërtet shumë e bukur. Po, nëse flasim pak për talentin, sepse patjetër është një talent që është zbuluar që kur Irsa ka qenë më e vogël, siç e the, por nga ana tjetër edhe ti ke patur një talent që e vogël, edhe pse nga ana tjetër nuk i ke patur ndoshta kushtet për të qenë më prezente në botën e muzikës. Nëse do ktheje kohën pas, a mendon se do ndryshoje diçka dhe do t'i futeshe seriozisht kësaj rruge?
Me arritjet që kam deri tani, do thoja ndoshta nuk do ndryshoja gjë, por duhet isha marr pak më tepër me muzikë dhe më herët. Pra ta shikoja përsëri prapë si një pasion dhe jo si profesionin tim. Ja ka lindur ky talent i juaj? Ja ka patur familjar, ka qenë ndoshta prindrit e tu Irma që kanë patur një talent në muzikë? Nga buron talenti juaj? Ndoshta nga mamaja ime. Mami im ka një zë të ngrohtë, edhe pak a shumë dhe zërin, ngjan me zërin e mamas time. Kështa pastaj është një version shumë i përmirësuar. Unirësësi dhe Mirsa është një tsunami, kurse unë jam thjesht një kështu, një shqipran veror. Irsa, si unë djeve kur e pe mamin në skenën e Gjeniu të ma? Kam qarë shumë, du më thënë, për parë se të fillon të spektakli, unë pa parë mamin fillova të qaj, dhe këtë gjë nuk e kam marrë vesh asnjëri, sepse mundoj sa ta mbuloja, sepse ishte duke kënduar një konkurent tjetër, dhe unë vetëm duke menduar idenë që mami im do dalë aty, emocionova shumë. Dhe pastaj kam qarë 10 fish më shumë kur kam parë mamin aty. Ja munduar që ta mbuloja veten, sepse mos indikoja dhe keq mamit, mos emocionohej kur të më shikon. Dhe ti e di shumë mirë këtë gjë, sepse besoj edhe ty emocionet, pavarësisht se të kanë dhënë një shtys nga ana tjetër, edhe të kanë ndikuar në një farë forme. Kështu që je edhe personi i dur që ja kupton eksperiencën mamit. Çfarë është ajo gjë që nuk të pëlqen tek mami? Tek mami nuk mund të them dot që s'më pëlqen diçka, por ka shumë emocione. Por që është normale, sepse ajo po ngjitet në skenë pas shumë. E vetmja gjë dhe mundohem shumë, nuk ka faj, sepse dhe unë kam patur të njëtat emocione si që kam thënë dhe vetë, por duke qenë se unë mësova dhe më duket sikur ato gjë më kanë kaluar tani, por me thënë të drejtën e kuptoj shumë mirë, sepse është shumë emocionuese. Si të këndoje për herën e parë, si të këndoje për herën e 10 tek Gjeniu, kishe emocione të papara dhe a shumë të bukur e do shumë atë gjë. Megjithatë, do ta shohim se sa Irma do ta ketë ndjekur këshillën e Irsës për të menaxhuar këto emocione dhe për të qenë në nivelin e duhur. Jam përpjekur, do përpiqemi më shumë. Kemi në nivelin që Irsa kërkon, që është përgjegjësi tani. Ju dukeni si dy motra. Duket që flisni shumë, sepse edhe Irma pak më parë tha që e dëgjon shumë Irsën, ato që janë dëshirat e saj dhe pasionet e saj patjetër. A keni ngjashmëri edhe në gjëra të tjera tek veshjet që doni të vishni, tek ushqimet, tek udhëtimet, pasionet të tjera që nuk i përkasin vetëm botës së muzikës? Ne pothuajse çdo gjë bëjmë bashkë. Natyrisht dhe me bashkëshortin, por që ai është pak po i kufizuar me punën që ka, kështu që ne jemi në pjesën më të madhe të kohës jemi bashkë. Shihet i kemi pak a shumë të njëjta, qoftë për veshjen, qoftë për lukun, konsultohemi me njëra tjetrën. Kamam si dy motra. Po për veshjen këshillohesh, pak të tani që edhe pjesë e Gjeniu të matë këshillohesh me Irsën, se çfarë rri më mirë një skene, duke qënë sa jo ka qënë pjesë e saj? Në fakt dhe kur ishte Irsa, unë isha ajo që unë meresha me pjesën e zgjedhjes së veshjeve dhe Irsa ti është konfirmonte pastaj nëse i pëlqen apo jo. Po tani ndikon Irsa tek veshjet. Tani e njëjta gjë, do unë i zgjedh vet, por natyrisht opinioni i Irsës është i rëndësishëm. Irma, e kishe menduar ndonjëherë që koha do të kalonte edhe këtë ëndër që ke patur që e vogël një pasion i fshehur në një farë forme për të gjithë ata që bëhen pjesë e Gjeniu të madh do të bëhej realitet? Me thënë të drejtën, nuk e kisha menduar kurrë që në moshën 41 vjeçare unë do gjithesha në skenë dhe do riktheja atë pasionin tim të dikurshëm. Është vërtet surprizë të themi. Çfarë pret nga Gjeniu i madh? Cila është ajo që do të ishte arritja jote në këtë spektakël? Arritja ime e para është që preka skenën. Kjo është një nga gjërat më kryesore. Tjetër është ta shijoj të gjithë eksperiencën. Nuk është se kam atë ambicien për të dua që të dalë dhe të performoj ashtu si duhet, është një imazh që do mbetet, kështu që... Këtë herë për të bërë edhe ti krenare Irsën, apo jo? Irsa, çfarë preti nga mami, cila është ajo këshill që ke për këtë dalje të dytë që do të ketë në skenën e Gjeniu të madh? Të japi maksimumin, të shijoj performancën, dhe të ketë mundësin që çdo hap që hedh në atë skenë, ta mbaj si kujtimet më të bukura që ka patur. Një nga kujtimet më të bukura. Faleminderit shumë, Irma, ti duhet të jesh shumë krenare për Irsën, për zgjuarsinë që ka, por edhe për talentin që ka shfaqur tek Gjeniu i vogël. Shumë kënaqësi edhe për vizion, plus vizionin e pazitës që ju kishim të dyja në skenë. Kënaqësi edhe për ne. Faleminderit shumë për ftesën. Ne kemi ardhur këtu edhe në fund të vizionit të pasdites. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, ndërkohë ju qëndroni me Vision Plus.